ne nuk duhet ndërmarrim veprime që kishin me ushqy këtë propagandë, ose kishin me vënë çfarë do baze kësaj propagande prej anës Serbisë. E kur e tham këtë me theks veçantë, nuk kem nevoj ta zëm ne të bëjmë sfilata dhe të krenohemi, se shiko që ka bënë me atë pjesë, sepse kjo po përkthehet në propagandë prej Serbisë, pra nuk kem nevoj me shku ta zëm çdo javë ministri i kësaj ministrie apo i asaj ministrie me polese me u dok në atë pjesë. Nëse e hapim një zyre, ajo zyre nuk ka nevoj me u proklamu si diçka veprim triumfalist. Po, mos t'i jepet absolut rëndësi se e në hapë shumë zyre në tjera pjesë, pra të konsiderohet tjerë si pjesë e Republikës Kosovës, edhe mos të ketë pompozitet prapa veprimeve që në shikim të parë dhe në esencë janë veprime në nuk janë, ku me ditë, sa të rëndësishme, nëse mundë me thosë se a është hapë një dyqan, apo a hapë një restoran, apo a hapë një zyre. Pra, ato kanë rëndësi, mirë po rëndësia atyre vjen me kohë, duke u rritë, por nëse ne shkojmë me pompozitet me ato veprime, sigurisht se kjo nuk do pranohet mirë, dhe do kryohet bazë edhe më e madhe për përmënej për Serbin dhe strukturat e Serbis për me zhvillu qëtë propagandën për cilën po flasim. Përveç kësaj, duhet të ketë më shumë investime, më shumë veprime që ndikojnë drejt për drejt në mirëqenjen dhe qytetarëve të asaj pjese, pra, ku duhet të fokusohemi të punësimi i qytetarëve të asaj pjese, pra, të programet investive, duke përfshirë dhe subvencionet caktume, e kështu me radhë, pra të shkohet me politikat buta. Po një kësisht, pra edhe strukturat e sigurisë, ta krymë punën e vetë, po jo duke qenë prezente në për media të azame, mos të bëjmë reklamë për veprime cilat do të duhet të bënim by default, nëse mundëm me thonë anglesh, pra me detyrë zyrtare. Pra ato sande nuk kontribuojnë në fitimin e besimit qytetarëve. A ka, zotëri Supjani, tashë një vetë shumë pyetje që s'kanë marë përgjigje për ngjarjen në Bajnës? Këta zëmë, kush informoi policinë e Kosovës për grupin terrorist? Ajo pyetja shpesh që ka marë disa përgjigje, por asë njëherë përgjigjen konkrete kush i liroj sulmue si pra terroristët të iknin maleve nga Kosova për në Serbije, pyetjet e tjera. Një vit pas, nuk ka shumë sqarime për këtoa. Do të ketë sqarime kur të përfundoj gjyqi ndaj tyre? Po, ne vlerësoj që janë dha bagi shumë sqarime, sa i përket nevojës për me ditë për publik, me akt akuze në cilë është ngritë, sepse shumë gjëre janë sqaru edhe janë faktu me akt akuze edhe me provat cilat përmende në akt akuze. Si do të qovë, do mbesin disa qështje, që nuk e besoj që në një të ardhme të afërt do të zbarë dhe në gjitha. Për shambull? Po tash kjo pjesa e informacionit, pjesa e veprime,